Jemi rikthyer sërish bashk. Faleminderit që jeni me ne. Një falënderim i posaçëm shkon për sponsorin ton Golden Eagle Erotic. Ju mund na gjeni në kanalin ton YouTube me emrin Prive Eklan Kosova e gjithashtu edhe në faqen ton në Facebook me po të njëjtin emër. E tani kush është fejuar e kush është martuar nga estrada jon e kuptojmë më së miri nga rubrika e vërtetë e pavërtetë. Korab Shaqiri i jep fond beqaris. Kjo është plotësisht e vërtet. Ka 5 vite që Korab Shaqiri është në lidhje dashurie me vajzën e ashtu quajtur Lulka Qela Jashari. Lulu vjen nga Tetova e Macedonisë. Ajo ka studiuar në Akademinë Evolucion në degën e Fashion Design. Përveç se është e dashura e Korab Shaqirit, ajo një herit është edhe stilistja e tij, pasi tash sapo ka hapur atelene saj në Tetov, dhe kjo do t'i ndihmoj edhe më shumë Korabit në përzgjedhjen e garderobës. Emrin e të dashurës së tij keni pas rastin ta shihni në të gjitha klipet e Korabit, pasi gjithmonë është përkujdesur për stylingun e tij. Ndërkaq Prive ka mësuar që këngëtari në fjalë madje ka vendosur edhe të martohet po me këtë vajzë. Mirë po nuk është zbuluar akoma data ose muaji. Celebaz shkruan për karrierën e Eliza Dushkut. Kjo është plotësisht e vërtet. Portali më i njohur në botë për hyjet e Hollywoodit, Celebaz.com, ka bërë një shkrim për Eliza Dushkun, duke bërë një përmbledhje të gjithë karrierës së saj. Në këtë shkrim përfshihet roli i saj i parë në Buffy the Vampire Slayer, ndërsa si kryesor vlerësohet roli i Echo në Dollhouse. Rol ky që është i ngjashëm me projektin e ri të aktorës The Gable 5. Zana Javeli fejohet me Niki emrën. Kjo nuk është as pak e vërtet. Ish prezantuesja e lajmeve në Klan Kosova, Zana Javeli dhe këngëtari Neki Emra, ka kohë që janë në lidhje romantike dhe është shumë e natyrshme nëse portalet dhe mediat në përgjithësi shkruajnë për një fejes të mundshme në mes tyre. E kjo ka ndodhur qysh para dy ditëve. Është dyshuar se këta të dy janë fejuar, mirë po akoma nuk ka ndonjë kurorëzim nga ana e tyre. Këngëtari në fjalë është shqetësuar nga këto thashëthëme, ndërkaq Zana për Prive ka demantuar të gjitha dyshimet.